Lojtarve në provë tek vllaznia do t'u jepen shumë mundësi për të treguar vlerat e tyre dhe kështu po ndodh. Ata po vëzhgohen në detaj nga stafi drejtues në seansa stërvitore, por edhe në ndeshje. Kështu pas sfidës me Dečić, drejtuesit e klubit kanë vendosur që zhvillojnë një tjetër takim miqësor. Ditën e premte në orën 18, kuqe blu do të luajnë ndaj skuadrës Mornarit në Tivar. Një 90 minutësh ku do t'i shërbej më së shumti futbollistëve në provë për të bindur trajnerin Cungu dhe ndihmësit e tij. Vëmendje kryesor do të jetë tek portieri Agović dhe sulmuesi serb Rakić, të cilët kanë dhënë disa shenja pozitive, ndërsa ish kapiteni i Zetës Marković po bind dita ditës me formën e tij. Kjo ndeshje pritet të jetë e vështirë, por nuk ka rëndësi rezultati për Kuqe Blut, pasi kampionati malazez fillon më 6 gusht dhe Mornari vjen pasi ka përfunduar fazën përgatitore, duke qenë shumë më lart fizikisht. Ndërkohë, në seancën e fundit stërvitore në Reshit Rusi, në provë është paraqitur edhe një futbollist shkodran, i cili ka luajtur më parë në ligat inferiore të Francës. Bëhet fjalë për 20-vjeçarin Sead Hoxhaj, që luan në pozicionin e sulmuesit. I ri u është transferuar në Francë që në moshën 16 vjeçare, por tashmë është rikthyer në Shkodër. Ajo që po shqetëson vllaznin gjatë këtyre ditëve është lakimi i emrit të klubit me shumë lojtarë për të cilët flitet se do të nënshkruajnë me Kuqe Blut. Edhe gjatë reagimit për media, trajneri Cungu ka bërë të ditur se të gjithë futbollistët do t'i testojë, duke i parë vetë çdo ditë e më pas do të vendosë.